Quajni si të doni, rasia po jo, por faktet në fund fundit janë kokforta. Autoritetet islandese raportuan një fluks shumë të lartë të pazakont lindjesh në datën 27 mars dhe këtë të martë që datës 28. Ky fluks i lartë i lindjeve ka bërë përshtypje në vendin nordik, duke qenë se mesatare e lindjeve vitet e fundit në këtë shtet ka qenë goxha e vogël. Për gjithur arsyet e rritjes pazakont të lindjeve dy ditet e fundit, i kanë quar dhënet mediat islandese drejtdhënies si një argument të jetë interesant. Jemi eksaktësisht 9 muaj pas triumfit historik të kombëtarës islandeze në Europianin e Francës 2-1 kundër Anglisë. Suksesi i kaloi nordikët në çerri finale. Me sa duket festa e shfrenuar e islandezëve atë mbrëmje në Nice të Francës pas suksesit historik, por edhe në mbar Islandë në raportet në çift, po i jep tani frytet e veta. Një arsytim brenda logjikës, por më tepër kur përmendet edhe një mjek islandez i një materniteti, i cili bëri këtë postim në Twitter. Është vërtet një numër rekord dhe jo rastësisht ky numër rekord i lindjeve vjen eksaktësisht 9 muaj pas ndeshjes së fituar 2-1 kundër Anglisë, shkruante në rrjetin social doktori Asgeir Peter.